i nderuar ushtrues detyre drejtorit përgjithshëm të kjesës zotrice Bleda. Disa prej hapave që janë marrë pra viteve të fundit dhe që mund të përmendi janë edhe kthimi terminaleve doganore pra në pronësia apo në operim shtetëror në mënyrë që të hiqet edhe bara administrative për edhe kostoja financiare që janë për shumë biznese. Në anën tjetër kemi hapur po ashtu ose kemi filluar zhdoganimin e plot në portin e Durrësit që nga tetori i vitit kaluar, që po ashtu e ul koston për bizneset sepse mund të përfshihen apo të unifikohen disa prej kontrollave dhe të ulen edhe kostot financiare për bizneset që kalojnë nëpër mallrat e tyre nëpër atë port. Për të mbështetur edhe prodhuesit vendor, pra në tetorin e vitit kaluar kemi miratuar edhe lirimin nga taksa doganore për disa prej lëndëve të para, e gjithashtu edhe për pjesët të rezervë të makinerive prodhuese, ashtu që prodhuesit ta kenë më të lehtë pra të shtojnë vlerë në vendin tonë. Duhet theksoj që edhe ligji për TVSH-n është në procesin pra e përditësimit, tashmë kemi grupet punuese dhe jemi duke punuar që deri në fund të këtij viti pra ta kemi një ligj të ri i cili do të marrë parasysh kërkesat, nevojat për shtatjen me trendet, por gjithashtu edhe mbështetjen për bizneset dhe prodhuesit vendor. Sa i përket eksportit të vitit të kaluar, ne kemi vërejtur që kemi pasur një rritje në sasi për 3%, ndërsa në vlera vrejt që ka një rënje, mirë po kjo rënje kryesisht i atribuohet rënjes së vlerave të produkteve në eksport, si dhe për shkak se tregjet globale kanë qenë ndryshueshme gjatë viteve që lanë pas, kemi pasur disa rënje dhe kërkesa të tregun ndërkombëtar që nuk janë trende të zakonshme, për shembull tek rryma si kërkesë që ka qenë eksport në vitin 2022, kemi një rënje prej 25 milion kur e krahasojmë me vitin 2023, domthonë gjatë vitit 2022 ka qenë një kërkesë shumë e madhe për energjinë dhe çmimet që kanë qenë shumë të larta. Ngjajshëm e kem edhe tek një produkt që po ashtu ka pasur impakt të lartë, është pjesë e mobilerisë që bëjmë fjalë për dyshekët, vlera e cilit ka psuar rënjen nga 135 në 99 milion në vitin 2023 krahasuar me vitin parapark. Përndryshe, të gjitha industritë tjera shohim që e kanë zgjeruar gamën e eksporteve dhe të sasinë që kanë eksportuar gjatë vitit të kaluar. Sa i përket lehtësirave, ne si dogon normalisht në konsult të ofert me ministrin kemi pasur një çësje për të adresuar në gamë të përgjithshme se çka mund të bëjmë. Në këtë kuptim kemi punuar më shumë sa i përket menaxhimit të riskut, orientimit të organizatës në rezultate, si dhe avancimit të sisteme, mirë po i kemi kushtuar rëndësi dhe llogaridhënies